Festa e Bukur së Re ka qenë event i organizuar nga njësia administrative Libonik në bashkëpunim me Qendrën Kulturore Dimitra Orgocka të Maliqit. Ky event që këtë vit shënon vitin e 16 të organizimit të saj, ka mbledhur bashkë fermerët të cilët tashmë kanë përfunduar korjen e grurit dhe grumbullimin e tij, por edhe anvisa të cilat kanë sjell gatime të shishme me grur që janë tradicionale të zonës. Në këtë fest kanë marrë pjesë edhe banorët e Libonikut, Drithasit, por edhe të tjerë qytetarë të Maliqit dhe të njësive administrative, të cilët kanë shijuar edhe program min artistik të ofruar me këtë rast. Sipas disa fermerëve, këtë vit ka një krizë të grurit, por një gjë e tillë ka ardhur për shkak të çmimit të tij të ulët ndër vite, çka ka bërë që të kultivohet gjithnjëherë më pak. Ndërsa tashmë duket se edhe qeveria ka kthyer vëmendjen te gruri, duke ofruar edhe një subvencionim për të mbjellat, çka sipas tyre pritet të rritë prodhimin e grurit. Un mbjell për çdo vit grur, asnjë vit nuk e kam lënë grurin, edhe fshati ton e ka traditë. Edhe është një traditë shumë e mirë që nxit edhe njerëzit të mbjellin sa më shumë grurë. Ka krizë, se kriza erdhi nga dale duke mos e mbjell grurin, se ishte me çmime të ulta, edhe gruri erdhi duke u paksuar. Kjo fest ka filluar në vitin 2006, pra 16 vjetë që festohet çdo vit në këtë fshat. Këtë vit ka shumë emigrantë, fëmijët e atyre që kanë ikur vitin e 10, prandaj desha t'i përshëndes të gjithë banorët e Dritasit, edhe si një nga nismëtarë të krijimit të kësaj feste, dhe ju uroj gëzuar dhe ta festojnë gjithë jetën këtë festë kaq të bukur. Gruri ka rënë për shkak sepse rendimet e ka qenë shumë të ulta, por tani ka rënë koha që me fara të reja mund të mbetet edhe rendimet më të larta dhe mendoj se në vitin e ardhshëm si faqe grurit do të shtohet. Nga ana tjetër, anvisat kanë treguar disa nga gatimet tradicionale të sjella në këtë fest, të cilat janë prodhuar pikërisht me grur. Gatime tradicionale është buka me brum që e bëjmë vetë në 50% të familjeve që bëhet vazhdimisht dhe sa herë që ju një pjesë tjetër, sa herë që ju merr malli për të bërë bukën me brum që e kanë gatuar, gjithmonë e bëjmë përsëri nga mielli i tyre që e kanë prodhuar vetë grurin dhe e kanë mbrojtur miellin. Sepse është bio dhe ju shijon më shumë dhe ka kalori më shumë. Gjithsesi bëjmë lakrorët me qepi, me domate, me presh dhe me gjiz, me kos dhe me vezë, petulla të fshira, kulaçin që e bëjmë me gjalpë dhe me djathë. Këto janë bërë të gjitha nga anvisat e njësisë administrative Libonik, për të festuar këtë fest tradicionale që bëhet ka disa vite që bëhet këtu. Kryebashkiaku i Maliqit Gëzim Topçiu është shprehur i kënaqur për këtë fest të bukës së re, fest të cilën sipas tij e meritojnë fermerët punëtor të fushës së Maliqit, e cila është fusha e dytë më e madhe dhe më pjellore në vend pas asaj të Myzeqes. Është festa e bukës së re, është festa e grurit. Në fakt jemi në qendër të fushës së Maliqit. Është fusha më pjellore mbas asaj të Myzeqes edhe më e madhja. Kështu që na takon që bashkë me fermerët punëtorë të kësaj zone, por jo vetëm të kësaj, por është një festë tradicionale ndër vite që nga ish komuna Libonik tashmë tek bashkia Maliq. E ne jemi të kënaqur që njerëzit vazhdojnë të prodhojnë e të shpresojmë që edhe vendimarrjet e fundit të qeverisë do ta shtojnë edhe më tej mbjelljen e grurit në fushën e Maliqit, por jo vetëm ato. E nga ana tjetër po të shikosh fushën e Maliqit që nga Pojani, Vreshta, si Pirgu, e gjitha ngastrat janë të mbjella, janë si një qilim me të gjitha kulturat bujqësore, që do të thotë që këtu jetojnë e punojnë njerëz punëtor, të cilët pa tjetër kërkojnë dhe mbështetjen tonë, mbështetjen e qeverisë, cilët ka filluar dhe të shpresojmë që do të jetë edhe me masa më të forta për të mbështetur për prodhimet e tyre. Festa ka vijuar deri në orët e vona të mbrëmjes.